rilindja e zhytur thellë në korrupsion. Organizata kriminale që qeverisë vendin shkon deri aty sa po grabit edhe fondet për punësimin e të papunëve. Një rast i tillë vjedhjeje është zbuluar së fundmi nga Partia Demokratike në zyrën e punës në Shkodër, ku drejtoresha e këtij institucioni ka ndërtuar një skem korruptive për të glabruar parat publike të përcaktuara për punësim. Pasi e privatizoi të gjithë buxhetin e shtetit, duke i çuar fondet në xhepat e miqve të kryeministrit me koncesione e PPP-ra, tani ka ardhur radha që vartësit e Edi Ramës të bëjnë kërdin me fondet që jepen për shtimin e vendeve të reja të punës. Vjedhja me këto fonde është bërë norm qysh kur vetë kryeministri deklaroi më të madhe në janar të 2018-s, se e kishte marrë në patronazh këtë sektor në mënyrë që të shmangen abuzimet. Për hapjen e vendeve të reja të punës, ekzistojnë një sër programesh të posaçme, kryesisht drejtuar shtresave në nevojë, me qëllim përfshirjen e tyre në tregun aktiv të punës. Por fatkeqësisht, babëzia e rilindjes nuk po lë asnjë qindark që të mbërrit tek qytetarët. Rasti më flagrant i shpërdorimeve është zyra punës në Shkodër, ku drejtoresha Rozafa Zmiani, në nënbekimin e shefës së sar Edlira Demiraj, po shpërndan në mënyrë klienteliste fondet publike për subjektet që janë të gatshme të bashkëpunojnë me këtë skemë korruptive. E njohur si zonja e 20%-shit, Zmiani, siç provohet edhe nga provat e publikuara në ekran, abuzon me fondet publike duke paguar për punësimin e punëtorve që prej kohësh figuronin si të punësuar në evidencat e firmës Delia. Nga dokumentet bashklidhur, vërehet qartazi që Zmiani në mënyrë klienteliste po shpërdoron fondet publike për trajnim në punë dhe punësim. Pasi, si pas VKM nr. 27/2008, kërkohet qartazi përfshirja në këtë projekt vetëm e punë kërkuzve të pa punë, por në realitet ajo ka përfshirë si përfitues fondesh njerës të punësuar qysh kohë më parë në subjektin Delia Impex. Pra, punonjës që derdhin kontribute regulisht për gjatë gjithë vitit, regjistrohen fiktivisht si të pa punë në sistemin e shërbimit kombëtar të punësimit, për të regjistruar më pas si përfitues të programit të zyrës së punës. Drejtoresha e rilindjes, në vend që t'u jap shansin për punësim punëkërkuesve afatgjatë, ripunëson punonjësit e firmës Delia. Në këmbim të 20%-shit të shifrës totale që jepet nga projekti shtetëror për hapjen e vendeve të reja të punës. Ky skandal i ri tregon se centralizimi i fondeve, qoftë për hapjen e vendeve të reja të punës, qoftë për skemën e ndihmës ekonomike dhe asistencës sociale, nuk u bë për shmangjen e abuzimeve, por vetëm për qëndrimin e fondeve në dorë të drejtorëve e drejtoreshave të partisë. Këto fonde kanalizohen më pas si përqindje që drejtorët i marrin orë takri me firmat e partisë, duke grapitur edhe qindarkat e fundit që shteti jep për luftën kundër varfërisë. Sot Shqipëria është shteti më i varfër i Evropës dhe do të vijojë që të varfrit të bëhen më të varfër, ndërsa të pasurit akoma më të pasur. Sa kohë Edi Rama do vijojë të mbajë në patronazh të gjithë buxhetin e shtetit, duke e ndarë atë vetëm për shërbime partiake me drejtoreshat e partisë dhe firmat e partisë në çdo qark. Që parat publike të mos vidhen, por të kthehen në vende pune e ndihme sociale, ka vetëm një rrugë: largimin e Edi Ramës dhe bandën e tij që po grabit Shqipërinë.